إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Vëllezër musliman, kjo është dita më madhështore e vitit, për të cilën profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, dita e Kurban Bajramit është dita më madhështore tek Allahu subhanahu wa taala, sepse në këtë ditë besimtarët thënë kurbanet e tyre, sepse në këtë ditë ata afrohen tek Allahu i madhëruar, ata e falenderojnë dhe e madhërojnë Allahun për mirësitë që u ka bërë Allahu subhanahu wa taala në këtë ditë. Ata e falenderojnë Allahun subhanahu wa taala që u mundësoi të kryejnë këto adhurime me anë të cilave ata afrohen tek Allahu, me anë të cilave ata fitojnë kënaqësinë e Allahut dhe largohen nga zemrimi i tij dhe fitojnë suksesin në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu subhanahu wa taala ka zbritur një fe dhe ka bërë të plotë atë. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Thot Allahu subhanahu wa taala, sot e plotësova fen për ju. E plotësova mirësinë time ndaj jush dhe jam i kënaqur që feja juaj të jetë Islami. Allahu i madhëruar ka zgjedhur fen islame për njerëzimin. Dhe kush e merr atë dhe zbaton atë dhe hecën me parimet e kësaj feje, ai do shpëtojë këtë botë dhe botën tjetër. Edhe ai i cili largohet për kësaj feje dhe në shpinën e saj, ai do jetë i verbër, i munduar, i stërmunduar në këtë jetë dhe i torturuar dhe i munduar në botën tjetër përpara Allahu subhanahu wa taala, edhe do ndëshkohet në përjetësi. Sepse Allahu subhanahu wa taala nuk ka bërë rrugë për njerëzit për të arritur tek ai dhe për të arritur fitoren vetëm se Islamin. Edhe kjo është një fe e plotë, dhe Allahu subhanahu wa taala në Islam ka urdhëruar vetëm për gjëra të mira. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allahu i madhuar urdhëron për të mbajtur drejtësi, urdhëron për të qenë bamirës, urdhëron për të dhënë të afërmve. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Dhe ju ndalon juve nga imoraliteti, nga të këqijat dhe nga padrejtësitë. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allahu ju këshillon juve për këtë që ju të përkujtoheni. Gjë më madhështore për cilën na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala në këtë fe të drejtë, e cila është vetëm një fe e drejtë dhe pranueshme tek Allahu i madhëruar, është tauhidi. Na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala që ta njësojmë atë dhe mos i bëjmë shok atij. Sepse ai është vetëm i Zot i cili është ai që na ka krijuar, na ka sjellën të jetë, që kujdeset për ne, që ka caktuar çdo gjë për ne, ai i cili do na ringjalli, ai i cili na shëron, na jep jetë dhe vdekje. Edhe është ai vetmi i cili e meriton të adhurohet. Për këtë arsye, adhurimi ndaj tij edhe njësimi në këtë adhurim është çështja më madhështore për të cilën Allahu i madhuar ka dërguar të gjithë profetët. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Ne kemi dërguar në çdo profet nga një të dërguar i cili u thoshte popullit të tyre: adhuroni vetëm Allahun dhe largojuni tagutit. Taguti është çdo kush i cili e pretendon vetëm se është Zot, ose i cili pretendon se ka vendosur një legjislacion të cilit duhet i bindën njerëzit. Të gjitha janë tagut dhe Allahu i madhuar na ka urdhëruar të largohemi nga ata edhe të adhurojmë vetëm atë dhe të i bindemi vetëm urdhrave të tij.
Sepse vetëm ai është Zot, vetëm ai na ka krijuar dhe askush tjetër nuk na ka krijuar. Vetëm ai kujdeset për ne dhe askush tjetër nuk kujdeset për ne. Vetëm ai është i cili ka në dorë jetën dhe vdekjen tonë dhe askush tjetër përveç tij. Dhe gjë e madhe, më e madhe nga e cila na ka ndaluar Allahu është i bëjmë atë shok, që është kundër të tauhidit. Pastaj Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar që ne të falim namazin. Dhe falë namazin një nga shtyllat më të mëdha të fesë, është një nga shtyllat më të mëdha të fesë islame. Na ka urdhëruar Allahu të falim namazin, na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala të japim zakatin, dhe zakati është të japësh 2.5 të pasurisë nëse je i pasur në vit, një herë në vit 2.5% të pasurisë kur ti ke stokat pasuri për fukarënjt. Dhe jo siç është në sistemet e tjera në të cilën jepet më shumë se 2.5%, ka raste 10%, ka raste 20%. Edhe nuk bëhet dallim me të varfërve dhe të pasurve, kjo merret prej të gjithëve, ndërsa në Islam kjo pasuri merret vetëm prej të pasurve që kanë pasuri të bollshme dhe merret vetëm 2.5% një herë në vit. Kurse në për sistemet e tjera merret çdo muaj ose çdo javë dhe merret ka raste gjysmë e pasurisë çdo muaj ose në çik më pak ose në çik më shumë sipas pasurisë që ka njeriu, edhe u merret edhe të varfërve të cilët s'kan lek për ngrënë bukë. Kështu që kjo është vlera më e madhe që ka Islami, që Islami bën dallim ndërmjet atij që ka mundësi dhe atij që nuk ka mundësi. Dhe nuk e detyron atë që nuk ka mundësi për atë që ai nuk ka mundësi ta bëjë. Kurse sistemet njerëzore detyrojnë njeriu që të bëjë atë që s'ka mundësi ta bëjë. Shikoni sistemet e taksave në gjithë sistemet, qofshin ato demokratike apo jo demokratike. Taksat janë një nga padrejtësitë më të mëdha që u bëhen njerëzve sot, të cilët e mbysin njeriu. Nëse një njeri është i varfër të shon të hapë një tregti sado të vogël, gjëja e parë që i vjen laku i shtetit në fyt për ta mbytur me takse që të mos kemë mundësi ta ngrej kokën kurrë për të fituar 2 lekë për ngrënë bukë ai dhe familja e tij. Dhe kjo tregon vlerën e madhe që ka Islami. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar që ta agjërojmë Ramazanin. Dhe agjërimi i Ramazanit është vetëm një herë në vit. Edhe ai është kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Agjërimi këtij muaji e bën njeriu që të fitojë kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe gjithashtu që do bishëm edhe për trupin e njeriu. Dhe trupi ka nevojë për atë agjërim nga ana fizike dhe jo vetëm nga ana shpirtërore. Gjithashtu na ka urdhëruar që ne të bëjmë haxh. Një herë në jetën tonë gjithsej, për atë që ka mundësi. Gjithashtu Allahu i madhëruar ka urdhëruar që ne ta besojmë atë. Ka urdhëruar të besojmë me lajket e tij, ka urdhëruar të besojmë librat e tij, ka urdhëruar të besojmë profetët e tij, ka urdhëruar të besojmë ditën e gjykimit, ka urdhëruar të besojmë kaderin e mirë dhe të keq. I gjithë është prej Allahut subhanahu wa taala dhe ka urdhëruar të besojmë çdo gjë që na ka treguar ai dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam, të cilat janë për çështjeve të gajbit, dhe ka urdhëruar që të besojmë Kur'anin, ka urdhëruar të besojmë profetin e tij dhe të zbatojmë urdhrat e Allahut subhanahu wa taala dhe profetit e tij sallallahu alaihi wasallam. Dhe shkurtimisht, Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar që ne të themi të vërtetën. Ne mos gënjejmë. Na ka urdhëruar që të jemi të pastër, të ndershëm. Kam për qëllim të pastër, ndershëm, që të jemi të larguar nga imoraliteti dhe nga parathëniet e imoralitetit. Na ka urdhëruar që ne të vizitojmë të afërmit. Na ka urdhëruar që ne të bashkohemi tek e vërteta, jo të bashkohemi në çdo lloj gjëje, në çdo lloj kode, por të bashkohemi tek e vërteta. Na ka urdhëruar që ne të jemi të vëllazëruar për hir të Allahut. Na ka urdhëruar që ne ta përhapim selamin. Na ka urdhëruar që ne të bëjmë rregullim në tokë dhe jo shkatërrim të. Na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala që ne të bëjmë rregullim, të bëjmë rregullues në tokë, përpiqemi që të jemi të dobishëm për njerëzimin dhe jo të dëmshëm për ta. Gjithashtu na ka urdhëruar Allahu i madhuar për të ngrënë ato gjëra që i ka lejuar ai dhe ato që janë të mira, të cilat i fiton njeriu me hallallik. Na ka urdhëruar që ne të jemi bamirës, na ka urdhëruar që të jemi besnik, na ka urdhëruar që të urdhërojmë njerëzit për të mira dhe të ndalojmë nga të këqijat. Na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala që të jemi të drejtë, të mbajmë drejtësi. Na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala që përveç zakatit, kush ka dëshirë të japë për hir të Allahut sadaka për fukarënjt dhe për ata që janë nevojtar dhe në rrugt të Allahut, edhe duke dhënë ai shuan zemrimin e Allahut subhanahu wa taala. Por kjo lloj sadaka nuk është detyrë, për atë që ka dëshirë të japë për hir të Allahut, për fituar ai shpërblim dhe për shkruar zemrimin e Zotit në veten e tij. Gjithashtu na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala që ne të jemi të dashur me njëri tjetrin, ta duam njëri tjetrin për hir të Allahut subhanahu wa taala, dhe t'i urrejmë ata që janë armiqtë e fesë, dhe t'i urrejmë ata që janë armiqtë e fesë, ata të cilët e armiqsojnë vërtetën dhe përpiqen që ta shuajnë dritën e Allahut me gojët e tyre. Ata që përpiqen ta shuajnë dritën e Allahut me gojët e tyre, ne jemi urdhëruar t'i urrejmë ata.
për hir të Allahut. Jemi urdhëruar që të jemi trima. Jemi urdhëruar që mos ta trembet syri para askujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Jemi të urdhëruar që mos kemi frikë askënd tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala, sepse vetëm ai është posëduesi çdo gjëje. Jemi urdhëruar që të kemi të japim përparësi njëri tjetrit në çështjet e dunjas. Domethënë nëse kemi një copë bukë dhe jemi dy veta të uritur, ndaj për gjysmë vllajt tënd, gjysmë për vete, ose jepim më shumë vllajt tënd. Kjo është ajo që na urdhëron Islami neve. Jemi urdhëruar që të jemi bamirës ndaj prindërve tanë. Tregojmë bamirësi ndaj tyre, sidomos kur ata në moshën e pleqërisë, edhe ti lutemi Allahut që nëse ata janë besimtarë, ti lutemi Allahut që Allahu t'i mëshirojë ata. Gjithashtu jemi urdhëruar që të na ndihmojmë njëri tjetrin në bamirësi dhe në devotshmëri. Jemi urdhëruar të madhërojmë ligjet e Allahut dhe kufijtë e tij. Jemi urdhëruar që ta ndihmojmë njëri tjetrin në vështirësi. Jemi urdhëruar që të jemi të devotshëm, dhe devotshmëria është kryes detyrë të largosh nga haramet. Gjithashtu jemi urdhëruar që ta nderojmë njeriu. Ta nderojmë se Allahu subhanahu wa taala ka thënë wala qad karramna bani Adam, ne kemi nderuar njeriu. Dhe për nderimin e njeriu është ta vendosë atë në vendin e vet në bazë asaj që i takon atij sipas gradës që ka. Gjithashtu jemi urdhëruar të jemi modest. Modestia është një prej cilësive dhe virtyteve më të larta të Islamit dhe të muslimanëve të drejtë. Modestia është një prej cilësive që ka qenë cilësia e profetit dhe të gjithë profetëve dhe njerëzve të devotshëm. Dhe kjo është cilësi për cilën na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala dhe profeti i tij sallallahu alaihi wasallam. Jemi urdhëruar që të jemi të vendosur në të vërtetën. Jemi urdhëruar që të jemi stabil në të vërtetë dhe mos ndryshojmë siç ndryshon kameleoni çdo ditë. Gjithashtu jemi urdhëruar të mbështetemi Allahut. Jemi urdhëruar ta duam Allahun, ta duam profetin e tij, ta duam të vërtetën, ta urrejmë të kotën. Jemi urdhëruar që të jemi të sjellshëm me njerëzit. Jemi urdhëruar gjithashtu që të japim hakun komshiut. Jemi urdhëruar gjithashtu të jemi të turpshëm. Turpi është një prej cilësive më të mira të Islamit. Ai që nuk ka turp, ai nuk ka fe. Dhe kush ka turp, ai ka një pjesë të mirë të fesë. Jemi urdhëruar që të ftojmë njerëzit në fenë islame. Jemi urdhëruar që të jemi të mëshirshëm. Jemi urdhëruar që të jemi të butë. Jemi urdhëruar që të largohemi nga dynjaja, të jemi të dhënë mbas ahiretit, mbas vend qëndrimit të përhershëm, dhe të jemi sa më të larguar dhe mos i hedhim syt nga dynjaja e poshtër. Gjithashtu jemi urdhëruar që ta falenderojmë Allahun dhe të falenderojmë çdo kënd i cili na bën neve një mirësi. Jemi urdhëruar gjithashtu që të jemi të durueshëm. Jemi urdhëruar që të ruajmë gjuhën tonë, të ruajmë shikimin tonë, të ruajmë veshët tonë prej harameve, të ruajmë duart tona, të ruajmë këmbët tona, të ruajmë barkun tonë prej haramit. Për gjitha këto ne jemi të urdhëruar. Jemi urdhëruar që të jemi krenar. Muslimani është modest dhe krenar. Është modest ndaj vëllezërve të tij dhe krenar ndaj të kotës. Domethënë besimtari është krenar por pa mendimadhsi dhe është modest por jo i poshtruar. Besimtari është krenar por pa mendimadhsi dhe është modest por jo i poshtruar. Gjithashtu Allahu i madhuar na ka urdhëruar ne që ne të falim, sepse falja është siç e do Allahu dhe ai vetë është falës dhe i fal ata që falin. Gjithashtu Allahu i madhuar na ka urdhëruar që ne të mësojmë, sepse dija është ajo që ndriçon njeriu të rrugën e të vërtetës, i ndriçon rrugën për në xhenet dhe ja lehtëson që të kuptojë se kush është e vërteta dhe e kota, që të largohet nga e kota dhe të largohet nga rruga e xhenemit. Na ka urdhëruar Allahu i madhuar që kur të shtin besimtari, ti themi irhamukallah. Na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala që kur besimtari smur ta vizitojmë. Na ka urdhëruar që kur ai vdes, ti falim xhenazën, ta ndjekim xhenazën e tij. Dhe na ka urdhëruar dhe gjëra të tjera në lidhje me hakun e vëllazërisë, të cilat janë të shumta, nuk mund t'i përmendem të gjitha këtu. Gjithashtu na ka urdhëruar të jemi xheloz. Edhe ka treguar profeti sallallahu alaihi wasallam që xhelozia është prej fesë dhe kush nuk ka xhelozi ai nuk hyn në xhenet. Edhe xhelozia është që besimtari të ndihet xheloz ndaj familjes së tij, ndaj gruas së tij, ndaj gocës së tij, ndaj motrës së tij dhe mos lejojë që në familjen e tij të hyjë pjesëlliku i moraliteti ose parathënët e immoralitetit. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar që ai që nuk ka xhelozi, ai nuk hyn në xhenet, edhe ka gjutur dejjuth. Dejjuth quhet ai i cili nuk i bën përshtypje nëse shikon pjesëllikun tek femrat e familjes së tij. Dhe xhelozia do të thotë që njeriu ta ndjej që kjo që është pronë e tij është pronë e tij, nuk i takon askujt tjetër. Jo si mosbesimtarë të cilët nuk e kanë problem nëse njerëzit e shtëpisë tyre shkojnë me të tjerët ashtu tamam siç janë kafshët. Allahu na ruaj. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka urdhëruar që ne të jemi të kënaqur me atë që na ka dhënë ai.
Gjithashtu na ka urdhëruar që ne të jemi të fortë në të vërtetën. Na ka urdhëruar të jemi bujar. Na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala që ne ta ruajmë llojin ton për brenda dhe mos e nxjerrim ata. Na ka urdhëruar që ta luftojmë veten tonë edhe të këqijet e vetëve tona. Na ka urdhëruar gjithashtu që ne të shpejtojmë në të mira. Na ka urdhëruar që të jemi të ruajtur nga haramat dhe nga dyshimet. Na ka urdhëruar të jemi besnik. Na ka urdhëruar ta mbajmë fjalën. Na ka urdhëruar që mos gënjejmë. Edhe këtë në cilësi të mëdha të besimtarëve dhe shumë cilësi të tjera të cilat kush i ka ato, ai ka plotësuar fen dhe kush largohet për njerëz për ty ka lënë mangë një pjesë dhe kush largohet për të gjithave, ai është pa fe. Gjithashtu Allahu i madhuar na ka ndaluar në të kundërt ti bëjmë atë shok. Na ka ndaluar ta mohojmë ata. Na ka ndaluar të jemi dy fytyrsha. Dy fytyrsinë Allahu subhanahu wa taala nuk e do. Madje dy fytyrsinë dënon më keq se ç'dënon çdo lloj cilësie tjetër. Na ka ndaluar që ne të gënjejmë, edhe më keq të shpifim. Na ka ndaluar që ne të bëjmë dredhi, na ka ndaluar që ne të mashtrojmë, na ka ndaluar që ne të ndjekim dëshirat tona. Na ka ndaluar që ne të jemi të verbër, të ecim me verbërim as njerëzve, dhe të jemi imma. E kam pyetur Abdullah ibn Mas'udin, çdo më thënë imma, ka thënë imma quhet ai personi i cili ecën mbas turmës. Nëse ata bëjnë mirë, thotë unë do bëj mirë me ta. Nëse ata bëjnë keq, thotë unë keq do bëj me ta. Ne ka ndaluar, thotë jemi ndaluar që të jemi të tillë. Njeriu nuk duhet ta mbyllë trurin e tij të ecë me tru të tjerëve, por duhet të hapë logjikën e tij, duhet të kërkojë argumentet, edhe të ecë me atë që ai bindet që kjo është e vërteta. Gjithashtu na është ndaluar syfajësia. Ne na është ndaluar që tallemi. Na është ndaluar tallemi me ligjet e Allahut. Na është ndaluar tallemi me besimtarët. Ai që tallet me besimtarët, ai në të vërtetë ka treguar vetëm vlerën e tij dhe asgjë tjetër. Ai që tallet me fenë e Allahut ai është munafik. Ai që tallet me ligjet e Allahut, ai ka dalë nga feja islame. Na ka ndaluar Allahu i madhuar që ta teprojmë në hallalla. Na ka ndaluar Allahu që të ham haramin. Na ka ndaluar Allahu immoralitetin dhe parathënët e immoralitetit. Na ka ndaluar Allahu kumarin dhe të gjitha lojrat e fatit. Na ka ndaluar Allahu kamatën, alkoolin, mishin e derrit, ngrënien e ngordhurs. Na ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala kooperacinë. Kooperacia është një cilësi e ulët që nuk i takon një besimtari. Na ka ndaluar Allahu që të flasim fjalë të pista. Na ka ndaluar Allahu të flasim fjalë të pista. Na ka ndaluar Allahu mendjemadhsin. Na ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala që të jemi frikacak. Na ka ndaluar Allahu ignorancën. Na ka urdhëruar që të jemi të ditur të mësojmë. Na ka ndaluar Allahu hasedin dhe zilin. Na ka ndaluar Allahu urrëtitjen e muslimanëve. Na ka ndaluar Allahu rushfetin. Na ka ndaluar vjedhjen. Na ka ndaluar që të jemi të shkujdesur nga përkujtimi i tij, portacin, edhe gjëra të tjera të cilat janë ndaluar në Islam. E të gjitha këto gjëra vëllezër tregojnë që feja e Islamit është e plot. Feja e Islamit është e plot. Feja e Islamit ka dhënë rëndësi fizikut njeriu, trupit njeriu dhe i ka dhënë rëndësi gjithashtu edhe shpirtit të tij. Edhe për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala ka plotësuar mirësinë e tij ndaj njerëzve, sepse ka ligjëruar për ta çdo gjë të dobishme e cila është e dobishme në fenë e tyre, në jetën e tyre, edhe në ahiretin e tyre. Ka thënë Sheikhul Islam Ibn Taymija, Allahu i madhëruar i ka dërguar profetët. I ka dërguar të gjithë profetët dhe u ka dhënë atyre ligje, në të cilat ka dobi të plota për njerëzit në këtë jetë dhe i ka ndaluar profetët nga ato gjëra që janë të dëmshme për njerëzit në këtë jetë dhe në jetën tjetër, dhe i ka urdhëruar për të gjëra që janë të dobishme në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Kështu që gjithë feja islame rrotullohet rreth gjërave që janë të dobishme në këtë jetë dhe në jetën tjetër, dhe na ndalon Islami për ato gjëra që janë të dëmshme në këtë jetë dhe në jetën tjetër, dhe kush i zbaton ato ai është i fituar, dhe kush largohet prej tyre, nëse largohet për një pjesë, ai është në mëshirën e Allahut, dhe nëse largohet prej kryesorëve, ai del nga feja, dhe nëse ai pendohet, Allahu e pranon pendimin se Allahu është falës dhe pranuesi i tobës përderisa njeriu pendohet përpara vdekjes. Dhe një prej ligjeve që na ka vendosur Allahu në këtë ditë është që ne të sakrifikojmë kurbanin për hir të Allahut subhanahu wa taala, edhe pse tek Allahu nuk ka përshkuar as gjaku edhe as mishi i tij, por tek Allahu shkon devotshmëria jon dhe gatishmëria jon që ne t'japim për Allahun çdo gjë që posedojmë për të. Nëse sot japim një kurban, nesër jemi gati të japim për Allahun dhe gjë më të shtrenjta. Ky është kuptimi i kurbanit të vëllezër. Prandaj mos mendoj njëri se kuptimi i kurbanit gjithë therë dhe hajt sot mish edhe pastaj shkujdesur nga përkujtimi i Allahut. Lutim Allahun e madhuar të na bëjë për njerëz të devotshëm dhe për atyre që përkujtojnë atë në çdo ditë. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Në këtë ditë Allahu i madhëruar na ka urdhëruar që ne ta madhërojmë atë. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Allahu akbar, walillahil hamd. Gjithashtu një prej mirësive që na ka bërë Allahu subhanahu wa taala në veçanti neve është që Allahu subhanahu wa taala këtë herë na mundsoi që ne të shikojmë hënën e re edhe ta bëjmë Bajramin ashtu siç ka urdhëruar profeti sallallahu alaihi wasallam. Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an: "Yes'alunaka 'anil ahilla", të pyesin ty për hënën. "Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal-hajj", thuaj hëna është kohë përcaktimi për njerëzit dhe për haxhin. Allahu subhanahu wa taala ka lidhur këtë fe me çështje të thjeshta. E ka bërë disa shenja të thjeshta të cilat janë të vlefshme në çdo kohë. Të vlefshme në kohën kur njerëzit kanë teknologji dhe kur nuk kanë teknologji. Të vlefshëm për atë që jeton në pyll, atë që jeton në mal, atë që jeton në fush, atë që është mjek, atë që është inxhinier, atë që nuk është i tillë, atë që është njëri i thjeshtë, e vlefshëm për të gjitha kohët. Prandaj Allahu subhanahu wa taala ka lidhur fenë e tij me gjëra të thjeshta. Edhe për këto gjëra të thjeshta është që Allahu subhanahu wa taala ka lidhur fillimin e Ramazanit dhe mbarimin e tij, dhe fillimin e muajit të Dhulhijhes dhe mbarimin e tij me shikimin e hënës. Edhe ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam për Ramazanin: "Agjëroni kur ta shikoni hënën, edhe çeni kur ta shikoni, dhe nëse nuk e shikoni atë, plotsoni muajin 30 ditë dhe pastaj fillon dita e re, sepse muaji i ri, sepse muaji nuk është më pak se 29 ditë dhe nuk është më shumë se 30 ditë." Dhe njerëzit u mësuan këtu për vitet e fundit në Shqipëri që hesnin me llogaritë astronomike. Nikoj që kjo është ndaluar në fen islam me hadithe të sakta. Gjithashtu për këtë kanë rënë dakord të gjithë ummeti islam. Kjo është ndaluar në mëdhëbin Hanefi, për ata që pretendojnë se janë Hanefi. Kjo është haram, bidat, hecën me llogaritë astronomike dhe me kalendar. Në çështjen e Ramazanit dhe në çështjen e hënës të Dhulhijhes. Kjo është ndaluar me mëdhëbin Hanefi dhe është bidat. Kjo është ndaluar me mëdhëbin Shafi dhe është bidat. Kjo është ndaluar me mëdhëbin Maliki dhe është bidat. Kjo është ndaluar me mëdhëbin Hanbali dhe është bidat. Kjo është ndaluar në të gjitha mëdhëbet e dietarëve. Në tre brezat e mirë asnjë nuk ka kundërshtuar për ty, të gjithë thoshin që hecën këtë lloj forme është bidat i qartë dhe nuk u lejohet muslimanët të ecin këtë forme, sepse profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Ne jemi umet analfabet që nuk shkruajmë dhe nuk llogarisim." Do të thotë umet analfabet do të thotë që feja jon, të cilës ne i përkasim, nuk ka nevojë as për shkrim dhe as për llogaritje për të gjetur adhurimet tona. Domethënë adhurimet e Islamit për të gjetur nëse kur fillon Ramazani, kur mor Ramazan, nuk ka nevojë as për shkrim dhe as për llogaritje astronomike, por gjihet shumë thjesht. Ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam: "Muaji është kështu dhe ka bërë me dorë, një 29, një 30." Është shumë thjesht. Për këtë arsye nuk lejohet të ecë me llogaritë astronomike dhe nuk na takon neve që ta bëjmë këtë lloj gjë. Kjo është ndaluar në fe e prerë. Dhe kush ecën me të, ai konsiderohet bidatçi. Ka thënë Sheikhul Islam Ibn Taymija: "Ai që ecën me llogaritë astronomike, ai e ka logjikën dhe fenë e tij të prishur." Këtë ka dhënë në Mejmu'ul Fatawa. Thot ai që ecën me llogaritë astronomike, ai e ka fenë dhe logjikën e tij të prishur. Sepse ky ka përdorur në adhurimet e Islamit atë gjë që ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Andaj kjo konsiderohet ndryshim i fesë. Prandaj është mirësi për Allahut që ne na lehtësoj Allahun që ta gjojmë të ditë, të agjojmë ditën e mbarshme dhe ditën e Arafatit, edhe të bëjmë kurban në këtë ditë me anë të shikimit të hënës, dhe kjo është një mirësi për Allahut, të cilën ja lehtësoi Allahu një vllai ton, Allahu e shpëlon me xhenetin Firdaus, edhe na lehtësoi neve të gjithëve që ta kryejmë këtë adhurim ashtu siç ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Dhe po them, të mos gëzohen shumë ata të cilët janë nisur me llogaritë astronomike për shikimin e hënës, sepse Allahu i madhuar i din jetën e tyre. Edhe pse ka ndodhur që kjo ditë qellojë e njëjtë me ata që ecën me llogaritë astronomike, ata nuk kanë drejt gëzohen, sepse ata në të vërtetë kanë hecur me të, me llogaritë astronomike, dhe në bazë të një të dyre do shpërblehen. Në bazë të një të tyre do shpërblehen. Dhe fakt për këtë është që nëse nuk do shikosh hëna sot, ata prapë sot do bënin kurban. Edhe pse nuk do shikosh hëna. Dhe këtë kanë shprehur dhe shprehin shumë qartë. Kështu që ata marrin atë që meritojnë nëse nuk pendohen tek Allahu, dhe në bazë të një ndryshojnë gjërat, dhe ne nuk u përputhëm sot me ta sepse për të bërë qefin e tyre, por përputhëm sepse u pa hënën e të vërtetë. Edhe u kam thënë dhe po e përsëris, lutë Allahun na forcoj tek e vërteta, nuk më shqetëson nëse kundërshtoj ata apo të gjithë banorët e tokës, përderisa ne na ka urdhëruar Allahu të hesim me këtë lloj forme. Nuk shqetësohem nëse nuk kundërshtojmë të gjithë banorët e tokës.
Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë Islami ka filluar i huaj, do kthehet i huaj siç ka filluar. Vallahi o vëllezër, nëse ne nuk e ndjejmë veten të huaj, atëherë ne jemi në rregull me fen ton. Nëse nuk e ndjejmë veten të huaj, nuk jemi në rregull me fen ton. Por derisa ne zbatojmë urdhat e Allahut dhe dërguarit e tij sallallahu alajhi wasallam, atëherë nuk kemi pse të shqetësohemi kush na kundërshton, se çdo kush që kundërshton ai në të vërtetë ka shkatruar veten e tij dhe askën tjetër. Sado qofshin ata, sado qof numri i tyre, dhe ju dinë shumë mirë që Allahu subhanahu wa taala shumicën kur nuk e ka lavdëruar, por ka thënë që shumica zakonisht dhe pothuajse gjithmonë shumica është ajo e cila është xhenem. Përveç rastit kur të gjithë ummeti islam bien dakord për diçka dhe ka ixhma, vetëm atëherë përjashtohet. Vetëm atëherë shumica konsiderohet diçka e mirë. Për këtë arsye, kjo është një mirësi që na ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, që na mundsoi që të shkojmë hënën për të treguar gjithashtu atyre njerëzve të cilët pretendojnë se ana nuk shikohet në Shqipëri, që hëna shikohet në Shqipëri, është më së mundshme dhe ne nuk kemi dele dhe as nuk kemi të verbër që të ecim mbas njerëzve të tjerë apo kushdo qoftë. Edhe feja islame nuk ka lidhje vetëm me Arabinë Saudite. Feja islame ka zbritur, vërtet ka zbritur në Mekë dhe Medinë. Por nuk është Allahu subhanahu wa taala nuk ka zbritur fenë vetëm për të zbatuar Mekën dhe Medinë. Kështu që dhe shikimi i hënës nuk është vetëm për Mekën dhe Medinë, por është për çdo vend. E para, e dyta, Allahu subhanahu wa taala nuk na ka lidhur në shikimin e hënës me Arabinë Saudite. Nuk ka asnjë argument fetar në të cilin ne na tregohet që po pa në Arabi e keni detyrë ju, po s'u pa në Arabi nuk keni detyrë ju. Përkundazi, argumentet e sakta tregojnë që çdo vend duhet heci me shikimin e vet hënës. Për këtë arsye, ne, domethënë, me këtë do ecim me lejen e Allahut, Allahu na forcon deri në vdekje, edhe i fthem të gjithë njerëzit të ecin në lloj forme dhe kjo është një ringjallje, një suneti, të cilin njerëzit po e vdesin. Dhe unë nuk bëj gjithë dëshmitar që ne po ringjallim të sunet dhe bëjmë Allahun dëshmitar që ne po përpiqemi ta ringjallim të sunet dhe kush dëgjon ta vdesë ai do marrë gjunafin e tij, siç ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam. Thot kush ringjall një sunet i cili kishte vdekur, ai ka shpërblimin e tij dhe shpërblimin e çdo kujt që e bën atë sunet deri ditën e gjykimit. Nuk i paksohet shpërblimi atyre që vijnë pas as pak. Edhe kush ringjall një të keqe ose vdes një sunet, ai ka gjunafin e tij dhe gjunafin e çdo kujt që vjen mbas ditën e gjykimit. Prandaj le të zgjidhë çdo kush çfarë dëshiroj për veten e tij. Kjo është e vërteta, ne kemi folur shumë për të çështje dhe lutem Allahu na lehtësoj të shkruajmë diçka më të qartë për të çështje që të jetë si argument për të gjithë ata që duan vërtetën, sepse e vërteta është e qartë si dielli, por i verbri nuk e shikon, e kush ja ka fajin verbrit që nuk shikon, fajin e ka ai vetë për veten e tij, sepse nga gjunafet e shumta ka verbuar veten e tij, lutem Allahun e madhëruar që na falë gjunafet, lutem Allahun e madhëruar të lehtësoj të gjithëve therrën e qurbanit.